الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Falënderimet dhe lavdërimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, krijuesit madhështor. Vetëm Allahun falenderojmë dhe vetëm prej Allahut të ndihmë kërkojmë. Paqja Allahut dhe bekimet e ti janë për profetin tonë Muhamedin a.s., për familjen e ti, për shokët e ti, dhe për çdo besimtar i cili ndjek rrugën profetike deri në ditën e fundit, deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër dhe dashur motra, ju përshëndes me përshëndetjen islame, paqja Allahut qofë mbi ju. Në emër të Allahut mëshiruesit mëshirbërësit, ditët kalojnë, ditët dhe netët ecin me caktimin e Allahut të madhëruar. Orët dhe çastet kalojnë për t'u afruar, në caktimin që Allahu i madhëruar ka caktuar. Po na afrohet një mik i dashur për t'na vizituar, me një vizit e cila na ndëron të gjithve. Ai mik është një mik i cili na ka munguar 11 muaj. Çdo besimtar është përmalluar nga dashuria për të mik, dhe ky mik quhet Ramazani. Mbas një jave, të dashur vëllezër, na vjen muaji i Shabanit, një muaj i cili paraprin muajin e Ramazanit. Në muajin e Shabanit besimtari përgatitet me zemrën e tij dhe me trupin e tij për të mirëpritur mikun e tij më të dashur Ramazanin. Falënderimi i përket Allahut të madhëruar, i cili na krijoi dhe i cili na udhëzoi në rrugën e drejtë. Çdo njeri, çdo shoqëri njerëzore, në çdo kohë, në çdo epokë përpiqet të gjejë e të arrijë lumturinë, e kënaqësinë, paqen e drejtësinë. Dëshirat, mendimet e zgjedhjet e njerëzve ndryshojnë dhe nuk përputhen me përcaktimin e rrugës që duhet të ndjekin për të arritur lumturinë e kënaqësinë e vërtetë. Gjithmonë janë në kundërthënie e hutim të plot për realitetin e kundër që shikojnë e nuk e shpresojnë e nuk e presin. Krijuesi madhështor thot në Kur'anin famlart: ata që besuan, zemrat e tyre qetësohen me përkujtimin dhe adhurimin dhe përmendjen e krijuesit famlart. Dhe dijeni se vetëm me adhurimin dhe besimin e krijuesit të vetëm zemrat qetësohen dhe lumturohen. Besimi e adhurimi i Allahut të vetëm është rruga e vetme për të arritur lumturinë e vërtet. Dhe këtu kuptohet mirësia e ligjërimit të fesë së vërtet, e cila të afron të krijuesi madhështor, të mundëson të ndjekësh gjithmonë në çdo punë më të mirën, më të drejtën. Allahu i madhëruar, krijuesi i lartësuar, në Kur'an na thot: thuaj, vetëm mirësisë së Allahut dhe mëshirës së tij leti gëzohen, kjo është më e mirë për ta se sa ajo që ata ngërmullojnë prej pasurisë. Ky citat, kjo fjale Allahut të madhëruar, thekson dhe na mëson se kënaqësia e lumturia që duhet të ndjejë njeriu për atë që krijuesi ka zbritur, ka shpallur, për ato ligjërime e detyra, dispozita shoqërore, familjare, e civile, e në marrëdhëniet individuale, e në çdo çështje, e pikë së pari, në ligjërimin e adhurimeve dhe riteve fetare, me të cilat njeriu lartëson e madhëron e falenderon krijuesin e tij, duke mbajtur në ekuilibër çdo të drejtë mendimin e krijuesit, mendimin e Allahut të madhëruar. Kjo ndjenjë lumturisë është më e madhe se sa ndjenja që ka njeriu kur fiton dhe mbledh diçka prej pasurisë e zbukurimeve të dynjas. Mirësia e fesë së vërtet ka lidhje me lumturinë që të jep,
e që ti e ndjen në të dyja jetët. Kohët, çastet, jeta e njeriut, sezonet, punët e mira. Me punët e mira në to, nxitojnë me njeriun në udhëtimin për tek Zoti i tij, për të ngritur njeriun sa më lart në grada në këtë botë dhe në botën tjetër. E njeriu më i mençur dhe më i zgjuar është ai i cili përpiqet në maksimum për të shfrytzuar këto çaste, këto sezone në të cilat janë ligjëruar këto adhurime për të fituar kënaqësinë e Zotit, për të fituar mëshirën e Allahut të madhëruar, për të fituar mirësinë e tij që është gjëja më e shtrenjtë dhe më e vlefshme për çdo njeri. Agjërimi i muajit të Ramazanit, muaji më i mirë tek krijuesi, tek Allahu i madhëruar. Netët më të begatshme, ditët më të mira, ditët nga më të mira ditë, ku besimtari i madhëruar e mirëpret këtë muaj duke filluar që të ndjejë tek zemra e tij rëndësinë dhe mirësinë e lartë të agjërimit e punëve të mira në këtë muaj. Përgatitet me shpirt e zemër në besimin e tij, në qëllimin e sigurimin e plot të shpërblimit madhështor e fisnik. Përgatitet me trup në stërvitjen që i bën me agjërimin e shumicës së muaj të Shabanit, muaj para prirës i Ramazanit. Agjërim i cili stërvit e edukon trupin e shpirtin në të njëjtën kohë, jo para përgatitje është e pëlqyeshme për çdo musliman, siç është falja e namazeve 4 rekat para yles, para ikindis e para çdo falje në përgjithësi. Për plotësimit e realizimit të përgatitjes për të pritur këtë muaj madhështor, vëllezër të dashur, është gjithashtu përgëzimi që i bëhet besimtarve për mirësitë e veçoritë fisnike të agjërimit të këtij muaji. Siç i përgëzonte profeti alayhis salam shokët e tij, i nxiste shokët e tij për të garuar në punët e mira, duke i përkujtuar dhe përmendur shpërblimin e duke ia përshkruar të mirat e këtij muaji. Dhe një nga mesazhet e qëllimet më kryesore që na mëson krijuesi duke ligjëruar adhurime, lutje, flijime e sakrifica që zgjasin për një kohë të caktuar me një fillim e me një mbarim, është se fillimin e këtij adhurimi duhet ta presi me përmallim, me dashuri, dhe gjatë këtij adhurimi të friksohemi nëse a do të kemi mundësinë ta plotësojmë e përfundojmë, dhe mbas ta përfundojmë të gëzohemi për suksesin që Zoti na dhuroi, e duke u friksuar mos pranimit t'i lutemi Zotit të na pranojë këtë adhurim që ne e kryem. Dhe mesazhi i dytë është se kjo jetë nga fillimi deri në fund i ngjan në përgjithësi një sezoni adhurimi që duhet ta shfrytëzojmë në maksimum. Allahu i madhëruar thot: Thuaj namazi im, lutja ime, falja ime, flijimi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë thjesht vetëm për Allahun e madhëruar. Sikur se nuk je i sigurt për plotësimin ose arritjen e një sezoni kur në të është ligjëruar një adhurim, ashtu nuk je i sigurt, o vllai i dashur, për jetën tënde se kur përfundon. Dhe nëse përfundon jeta, dhe nëse mbaron kjo jetë, dije të sigurt që kthim mbrapa nuk ka. Allahu i madhëruar i gjithdijshmi na thot në Kur'anin famlart: E kur ndonjërit prej tyre i vjen vdekja, ai do të thotë: O Zoti im, më kthe që të bëj vepra të mira, të kompensoj atë që unë neglizhova. Kurse si, kjo është e pamundur, kjo është vetëm një fjalë që ai e thot, e ata kanë para tyre një perde, një penges që i pengon deri në ditën kur i ngjallen. Profeti alayhis salam thot: Kur hyn muaji i Ramazanit, hapen dyert e qiellit, hapen dyert e parajsës dhe mbyllen dyert e zjarrit dhe lidhen shejtanët e mallkuar. Kur hyn nata e parë e këtij muaji, lidhen shejtanët me kryengrisit e xhinve
e mbyllën dyert e zjarrit e nuk hapet asnjë der prej tyre. Dhe hapen dyert e xhenetit dhe nuk mbyllet asnjë der prej tyre. Dhe një thirrës, një zë nga qielli thërret, o ti i cili kërkon, dëshiron të punosh punë të mira, vepro sa më shumë. Dhe o ti i cili kërkon e dëshiron të punosh të keqen, ndalu, ndalu o vëllai i dashur, ndëprit të keqen, dhe krijuesi shpëton në këtë muaj nga zjarri i xhehenemit robët e tij çdo natë. Dhe elusim Allahun azza wa xal të na ruaj nga dënimi i tij, nga dënimi i tij nga zjarri i xhehenemit. Dhe elusim Allahun azza wa xal të na japi xhenetin parajsën e tij. Elusim Allahun e madhëruar krijuesin, mikun më të dashur për çdo besimtar, të na mundsoj të arrijmë Ramazanin, të na mundsoj të agjërojmë Ramazanin me sinqeritet dhe besim të sigurt në shpërblimin që Allahu i madhëruar i ka përgatitur besimtarve agjërues. Dhe elus Allahun azza wa xal të na mundsoj të arrijmë natën e Kadrit. Dhe elus Allahun e madhëruar të na marrë Ramazanin për nesh të pranuar. Walhamdulillahi والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.